Çuni i bukur sa herë del te dera, shpejt i vijen pas vashat e tjera. Çuni i bukur po doli n'dritare, grumbull vijen vashat ashiqare. Ikni moj, ikni moj se plasa, ikni vasha se më doli tymi, në këtë lojë ju nuk keni gjasa, veç i imi, çuni është i imi. Mjafton? Shoqe. Apo e teprova? Shoqe. Këqyrni shoqe, çka ka rritur nana, jo, këqyrni shoqe, çka ka rritur nana, jo. E ka belin, o për tre kollan. Shok. Unë e kam një shok, zemra po i vajtone. Unë e kam një shok, zemra po i vajtone. Malli e ka marrë këtë labin, në gurbet tash po shkone. Oh, yes, në Pejë, se ky shkon rrallë në Pejë, kështu që malli e ka marrë me shku në Pejë. Lori, gurbeti. O, gurbet, Ti mu m'ke djeg, o kurbet, për ty jam tret, du me këndu, du me vajtu, qaj vetë veten, këtu pse kam qëllu. Dashnia, Krenar. Oj dashnia jeme, a je gjallë? A je gjallë? Ti a je gjallë? A e din? Malli sa më ka marrë. Sa më ka marrë. Ja, mos që i kanë qamet, ja. Darsëm. Dasmë e madhe sonte ka fillu, dasmë e madhe sonte ka fillu, dasmë e madhe sonte ka fillu, gjithë shoqnia janë duke vallzu. Ah, po afron duket, po afron, prandaj edhe ke gjetë këtë dasmën ti. Apo na afron apo? Hala, s'po, hala, s'po qena, s'po qena, mos e qenë, mos e naton, mos e naton. Ndrojmë temë. Ndrojmë temë, ndrojmë temë. Ah, një fjalë, po kongën nëse din me knu ti. Mhm. Beqar. Beqar. Beqare, jam i ri, e s'duroj fare, beqare, pa më marrë moj jo s'ke qare, jallah moj beqare, jam i ri, e s'duroj fare, beqare, pa më marrë moj nuk ki qare. Beqar. A këtë të njëjtën? A jeni gjallë. Unë e di një kongë tjetër. Me beqar. O, beqar, a jeni gjallë, a jeni maruar. Në rushën, Leonard, kemi zemër. Ku i keni mend? Që dhe jo për mu. Repertorin Labit, a më Labi për ndryshe, këndon perfekt. Domethënë, përveç se e bën një atmosferë shumë të mirë nëpër mbrëmje si prezantues, edhe si, domethënë, edhe në një farë, në një farë forme si, edhe si humorist, je i kompletum, domethënë, je një showman, për mendimin tim. Ky është mendimi im gjithmonë. Sa i përket seriozitetit e të knumeve, çka tha Lori, unë kërkas. A e kemi një duet bashkë, e ke knu super. Po. Kështu që mos fol më gjatë. Kënga që këndove, kënga që ke në emisionin tënd dhe ajo është shumë e bukur. Gjan, gjan, vore, gjan. Shumë e bukur, ajo ka qenë një parodi me të vërtetë. Unë që të dyve, po ju falenderoj shumë, edhe po ju uroj gjitha të mirat, suksese, na kena m'u pa edhe herave tjera, me projekte të reja, me gjana të reja, të bukura, Lor, Po pate mundësinë, ma bën qefin, në Durrësin tënd të vish në një kafe me Labin Summer.